Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd Falëndërimet, lavdërimet i takojnë Allahu Gjalla Shanuhu, ati i cili në krijoj, në furnizoj me rizk të vëllshëm dhe me shëndet. Falëndërimet i takojnë Allahu që në uzoj dhe në boni pjestar të fesë vetë më të pranume të kaj fesë islame. Salatë dhe selamet i qëjmë për dashurin tonë Muhammedin të birin Abdullahut, Ali Bejtin e ti, familjen e ti të pastërt, sahabët, shokët e ti të ndërshëm, si dhe duat tona shkojnë për gjitha ta të cilët pasojnë rrugën e Zotit dhe rrugën e pejgamberit tyre, ata që jetun pare neve janë bashkohanis ton, dhe ata të cilët do të në pasojnë për pasarëzve ton në rrugën Allahut tale. Pastaj falenderojmë vëllezërit ton të cilët u bon sebeb që sot të gjindemi dhe të jemi të nderuam që të jemi mesin të uj, pasi që për mu, personalisht është vizita e parë që e bëj Strugës, këti vendit të jetë bukur, dhe jem shumë i knaqëm që jem në këtë vend, dhe besin e këtë në vëzërve tonë muslimen. Andaj falendari vlohën Drilonin, edhe vlohën Enisin, të cilët jenë sebep sot që të jemi në këtë vend, me ftesët e tyre jemi këtu në mesin të uj, Allahu dhasht inshallah që evlatë e ty në të bënd të hajrit, ja Rabbi. U bëfshin të hajrit për vetën e tyne, u bëfshin shërptor të zotit tyne, dhe u bëfshin evlat të hajrit për prind dhe popullin e tyne, dhe u metin për gjësi. Arden kësi të bime, kur respektohet një sunet i pejgamberit alejhi salatu e selam, si kur që është akika, e cila për dekadat të tëra kishte humbë traditën e saj të dikurshme, e cila traditë ka qenë prezente, po flasë në pjesën tonë, në Kosovë, në Prizren, ka qenë prezente, por me kalimin e kohës e kanë ndrua dhe emnin. Të na i kanë thonë babin, nuk e di nësi i thënë, italisht bambino, bebo, që shmi thonë, babini ka thonë. Një traditë e cila ka bazën sunet dhe të cilën Resulullah sallallahu alaihi wasallam kanë nxit muslimanët dhe vetë praktikisht e ka bë për nipat e tij Hasanin dhe Husejnin dhe i kanë nxit muslimanët duke u thënë se njeriu është i varur apo i lidhur me kurbanin e tij dhe se kurbani i largon të këqijat. Kjo traditë alhamdulillah me rikthimin dhe rizgjimin e njerëzve drejt Zotit tyne po kthehen, elhamdulillah, edhe traditat e sunetit ton të dashur të Muhammedit alayhi salatu wassalam. Njerëzit kur friksohen prej dikuj, ikin prej ti, por ja që Allahu Teala i thiri robrit që ti friksohen ati duke ikur drejt ti, firru ila Allah, ikni drejt Allahut Teala. Ideologjit komunistet cilat ishin trojët e ishë Gostavis, po dhe anej liqenit të gjagji u mundun njërat të ndryshme jo muslimant me efshin këtë din, këtë islam nga vedia jonë fetare dhe komtare, por Allahu kur don me erujt erun dhe s'ka kush që mundet me largu atë që Zoti ja don një të mirë një popullit. Dhe alhamdulillah po shofim se në çdo vend të trojeve tona shqiptare dhe si umet në përgjithësi kemi rizgjim edhe pse ndoshta jo në masë sa neve jemi duke e dëshiru, por ja që elhamdulillah jën shajet e mira që son të qëndrojmë me njerëz të cilet dikush për juve insha Allah son të është regjistru prej të liruëmëve për zjanë me të gjëhnemit. Kure marim parasyshë Muhammed alayhi salatu e salam ka thonë që në netet e Ramazanit për çdo nat Allahu Teala regjistron njerëz të cilët i liron nga zjarri i xhenemit. Lusim Allahu Teala inshallah që sot te ky grup që jemi këtu ne të jemi të liruar prej zjarrit të xhenemit, ja Rabbi. Është knatësi edhe më tepër që jemi në Ramazan dhe jemi në mesin e agjerus. Njeri u kur i kthehet Zotit vetë
është që di kur nuk e din. Ka qenë një djetar i madh, i cili para se më bë djetar, ka qenë vagabond i madh, cub, ka qenë belagji i madh, i Medinës, ka pas emnin Kaabani. Dhe ky s'ka respektu kënd. Dhe kanë menu njerëzit se gjithë mund me hynë gjami, mirë po Kaabani, Kaabani nuk vjen në konsiderim se ky mundet mi u këthy Zotit vetë. Kështu kanë thonë edhe prazet jo mirën, radiallahu anhu. Aqë ka qenë i ashpër ndaj tjerve, e posaqërisht ndaj muslimanve të rinjë, cilët futeshin fe, sa që njerëzit thënin qofshit ndërum, magari ose gomari, ka mundësi me qenë musliman, me u bo musliman, veç Omeri zbohët kur musliman. Me poja që deshte Allahu Ta'ala, që atë Omer i cilin fillimit e islamit ishte shumë i ashpër, Allah i deshti e zbuti zemrën ati, pasi kishte po hajnë në zemrë dhe i bani musliman. Dhe u bo për i prijetarve të umetit. I treti më i miri në umetin e Muhammedit a.s. i dyti mas pejgamberit Allahu Ta'ala dhe Ebu Bekrit. Ishte pejgamber a.s. njeri më i miri këti umetit. Pas te ishte Ebu Bekri radiallahu anhu, e ishte Omeri person që fare nuk mendoj se kishte mundësi këj person me pranu islam. Në atë Medinet Omerit, kalun vitet dhe njerëzit tu largu prej burimit, është gjë normale që dhe ndotet uj. Dhe duke kalu vitet prej gjeneratëve të para të muslimanve, fillon njerëzit edhe me deviju. Dhe mesin atynet lazrumëve, si kur që shohim sot lazrumë prej trive dhe trejave tona, mesin atynet lazrumëve ishte edhe një djalosh në Medine që kishte emnin Kaabani. Ky ishte frikë për rinin e Medines. I friksoheshin që të gjithë. Njëjtë si kur Fudail ibn Iyad, i cili po ashtu është prej kolozve të dietarve musliman, edhe aj ka qenë cub i rrugës, për ndodhia është tjetër, donë Allahu Teala, dhe aj ndryshohet dhe bëhet prej imamve të umetit, i tillë ishte edhe që ky Kaabani. Një ditë në Medine vjen një muhaddith i njohur, emnin e kishte Shu'be ibn Hajjaj, dhe të bëhen banorët e Medines me ndëgju një djetar, një muhaddith, se qëfar hadithet Resulullah sallallahu aleyhi wasallam do t'ju tregonte. Edhe pse ishin me dinaz, edhe pse e vorin në Resulullah sallallahu aleyhi wasallam e kishin pran tyne, me gjithat sahabët, pas dekes pejgamberit aleyhi sallatu sallam, ishin shpëndar anëmban vendeve ku ishin qliru prej muslimanve, dhe kishte prej sahabove që ishin nalë në tokën e Sirisë sodit, Allahu Teala e qliroft jara prej zulumqarve Alevi, kishte prej sahabove që ishin nalë në tokën e Irakut të sëtëshëm, kishte sahabe që ishin shpëndar edhe në vende tjera si kur që ishte Palestina apo Libani sëtëshëm dhe vende të tjera. Deri në dyrt e Stambolit kishin arrit në kohën e Jezid ibn Muavijës, dhe para dyrve të Stambolit kishte dhon jetën dhe shpirtin edhe ai person që Ayub al-Ansari, që Resulullah s.a.s. kishte qenë mysafir i ti në shtëpinë e ti kur kishte migru në Medinë. Dhe kjo dije hadithit e transmetive të pejgamberit a.s. ishte transmetu dhe ishte tubu tek djetartë. Ka njerëz të cilët i kanë lulet në bafqet të vetë, por nuk e din për çka është aje lule. Dhe ka njerëz që i të bëjnë lulet dhe bëjnë ilaqe prej tyne dhe vjen në bafqet tonë të merë lulen edhe e përponën dhe e nëzjerë të dobishmen prej saj. Këta ishin Medine, por ja që ju vjen një muhaddith prej tokës Irakut dhe vendosët për të ligjeru në tokën e tyne. Dhe Medinasit vinë dhe të bohën, me po të bohën në numër shumë të madhë, me mija vetë, dhe hypnin, jom bi deve, jom bi kali, jom bi shpia, dhe donin me dëgju shobën, se qëfar kishtëm ju tregu pre haditheve të pejgamberit, alej salatu o selam. Kës kishtë dëgju që po vind të një djetar, sikur që ishte shobë, dhe pyt,
Çka u bë tha, kur shkuan njerëzit, çka është kjo turmë e njerëzve të cilët po shkojnë dhe po i lënë tezgat e tyre qarshin dhe po nisën drejt xhamisë Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. I than, ka ardhë një dietar i madh, një muhaddith. Çka tha muhaddith? Arabëve, çka muhaddith? Tha djetar i cili din fjarë dhe veprat që i ka punu dhe që i ka folë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku shë ky, tha shabë, edhe shkën ky, si ka padaji, se ish mësu ky i pari më konë atyne dhe filloj më hec pak me medemasi dhe i hekten djatën që majte i shty interesant dhe i dul për para. Ku shë tha ti, tha unë jam shabë. Qfar shabë, tha qa bën ti, tha unë njëri. Tha unë zbaj kur gjatë, tha jem djetar. Tu mundohëm me i të bu fjallë dhe sunetet e pejgamberit alai salatu e selam. Tha, ky pekqyrë, se ky ishte rebeli i Medinës. Tha, hajtë kalzoma, tha ti mu një hadith pejgamberit alai salatu e selam. Kalzoma, një hadith. Dhe mu hadithet, ata të cilët i transmetojnë fjalë të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, i transmetojnë edhe vargun zinxhiror transmetuesve. Dhe ai pja transmeton zinxhiri. Pe thot hadathani fulan. An fulan. Më ka tregu thot filani. E ai e ka marrë prej filanit, ai e ka marrë prej filanit. Se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë, pejgamberët kanë gjetë prej fjalëve të pejgamberëve të parë, që të gjithë pejgamberët kanë thonë këtë fjalë. In lem të stahji fësna ma shet. Nëse s'ki turp, nëse s'ki marre, bën që ka pëdush. Ja kështë e gjithë njëri të mëmë mja thonë. Sykur në kohën në cilën jam i ne sot duke jetu. Sykur në kohën në cilën jam i sot duke dalë në për rrugë tonë dhe ne e shëndru rrugët e gjitha trojeve tonë etnikë. Të muslimanve, si me qenë në për plajë e hecin femna tonë në brekë. Dhe ato e në qikët e muslimanve. Në kotë Ramazanit, hahët dhe pihet, patur para Allahit, pasta e para robëve të Allahu Teala. Një prej efekteve të agjerimit është me endi fukaran, urin e fukaras, dhe me e di qësh është edhe e fukaraja, qësh e njën vetën fukaraja. Me pas respekt dhe tyne, këta të cires kanë turp që dalin dhe hajnë dhe pinë, para muslimanve, këta edhe që të marë nuk e kanë. Përnda i tha, in lem të stahji, fasna ma shik, nëse smarosh, po në qka pëdush, ishte e mjaftushme për Kaabanin kjo hadith. Allah i këtë dëmë ndru, mjafton një lafë, një fjalë. Allah i këtë e len me zemër të vullosën, të në ditën, foli, se së të merë vesh ajë përsot ty. Kanë qenë Ebu Gjeli dhe mushrikët e tjere, kanë pa Resulullahin, kanë pa shpallin, po nuk jenë këthy rrugës Allahot. Rrugës Allahot ta. Shkanë shpi këmë më njëherë me në hadith, e lenë me gjdisin se turpnohet për e tjere. Dhe shkanë shpi, thotaj non, pregadit ma ujim, pse, thot du mula, me marë abdes, edhe me shku, thot me mu hunqë të qaj alim, se mërë të mara pa abdes me shku dhe me ngu fjallë të Resulullajt sallallahu aleyhi wasallam. Që ky që jërë të mara, kër i thanë nëse zvjen mara, bën që ka të dush, Allah në atë moment janë ndroj zemrën, shkoj u ullë të djetartë, dhe që ndroj para tyne dhe emsejdien, e pastaj imam Kaabani u bo. Kaabani u bo imam, dhe është, imam është hoqë i imam Bukhariu dhe muslimit në hadith, në sunet. U bo hoqë i muhadithinve, u bo hoqëa kryesor i imam Malikut që prekret rivajet qive, kryesor në për transmituzve të hadithëve të pejgamberit alayhi salam, muwattain e ti e ka, imam Al-Kaabani. Se cili prej neve e ka një moment të këthimit një jetën e vetë, ose ka e keqa, ose ka gjurbeti, një moment ka marrë vendim për me ju drejtu rrugëve të gjurbetit, një moment me një shoqënit keqe ka marrë vendim dhe ju këthy rrugës zinat, të alkoholit dhe rrugëve të këqia,
Secili prej neve kemi një moment kur kem mundësi me u kthy ka e mira e Ramazanin ndërum vllazën. Është prej këtyre momenteve kur njerëzit kanë mundësi me u kthy Zotit tyne. Ka qenë Ramazan kur u ndru Muhammed alayhi salatu wassalam. Ka qenë natë e Qadrit kur Allahu Teala e boni pejgamber Muhammedin alayhi salam dhe i tha wajadaka dallan fahada. Kam gjithë devijum, o Muhammed, është Allahu ai që t'ka uzu. Ska ditë Muhammed a.s. që është feja. E ka ditë se nuk jënë të mëmë njerëzit, po ska ditë njërën se si unë me adhuru Allahun, Allahun ta. E Muhammed a.s. më ndru në këtë muj. Njerëzimit ju ndru kohën këtë muj. Se Allahu a zbriti Kur'anin në këtë muj. Dhe kërkoj për njerëzve të lojnë ersiren dhe t'i drejtohën Allahu ta'ala. Fe firru il Allah, ikni drejt Allahut ta'ala. E njëjtë thirrje vlen edhe për ne vëllezër. Ne muslimanët, të cilët elhamdulillah Allahu na ka ndëruar prej 6 miliard njerëzve me qenë bardh fjalës la ilaha illa Allah. Me ditë emrin Allahu ta'ala, na ka mund me qenë adhurues lopës që është ndëruar. Sikur që tregon një doktor në Angli, në Pakistanit me preardhje, i cili ishte mashtru mas laicizmit dhe shkencës moderne, duke mendu se du të mundo për islamit, tregon thot në hotel, në vendin ku kem banu në banes, sot e kom pas një hindus të indiz, një dit thot u ktheva, edhe përshon një erë të keqe, edhe jam të këqyrë në djatën qmajnë, nuk përdi se për shka për vjen kë erë, thot u afrova drejt banjos, banjo ishte mbyllën, po në banjo vinë kema shumë erë, thash ato kanalizimit për vjena, qka o kjo erë, u qërë thot dera, hala ma te për era ke që për vjen dhomë. Që për dërë të taj kolegu im, cimeri dhomës. Edhe tha për thamë ku je, që ka o të ndodhë, për kajt për vjen që kjo erë, a i tha për kesh. Që ka e tu kesh? Tha, unë e kom bo këtë erë. Për shumë erë e ronë, që ke bo të njëri? Që ofë që të ndërum, tha e kom prunë një kovë, me shurë të lopës, me urin të lopës, se e kena filon bajramin, sot du të mula me shurë të lopës, për me na ula gjinahët. A doktor, thot kjo muslimani Pakistani, thot, thash Allahu Akbar, Allah im ka lën gusëll, Allah im ka dhon abdes, më ka dhon namaz, më ka dhon agjerim, këtë metoda për mu pastru, më ka pastru Allah im me uj, më ka pastru Allah im me teube, më ka pastru Allah im me Ramazan, më ka pastru malin me zeqat, këtë njërat mu pastru. A unë e mengu këtë që latë me shurt lopës. Thot edhe u bo sebeb me dhanë une edhe një ere rishtas me bo të ube, me reformatizu vetën time edhe mi u këthy Allahut azze vë gjellë. Allahut ala në bëftili, ja Rabbi, që në momentet caktu me din me marë mësimin e caktu. Me thanë, nëse une jem të agjeru, pos jem të i falë 5 kotë namazit, unë du me i thanë vetit, stop, unë du me ndru vetin ti. Së ku ke abani, shkajt e nana dhe dhe thanën pregatit ma ujin, se më nuk jem ka padajia i më qëm, se unë kom marë, unë më zdu para Allahot me hecë në vakë, kur Allah im thirë, unë me hecë rrugve. A e zënë është për ne, nëse Allah i pëtë thirë, hajale salah, hajale felah, eja namaz, eja më lut, eja shpëtim, ku shem unë e ka padajia me thonë, unë nuk dëvinë ty, unë zvinë. Një shef kur të thirë, hecë këtu në orar punës, do gjë vamo, do gjë tuka, që shtë të ty, hecë tu. Qa kime thonë, ose këtu në grëbeqive, ko me hea, hecë tu. Jo, Allah, unë jam ka padaji, smërzit në për ty. Hajtë në ta provojnë. E ma Allahun ta'ala me i thonë, unë smërzit për e zonin tënë, humbja për se cilin le da dije se është në këtë edhe në botën tjetër. Pra ndaj që frytëzëm kësi mundësi shtë mira që Allah na i ka prun dhe për çdo vjet për na e bjerë Allah të hala këtë Ramazan me na pastru në trup dhe me na pastru në shpirt leallekum të të kun ndoshta kini me qenë ma devoqëm Allah na bëf devoqëm ja Rabbi Allah na e pastruft ja Rab edhe trupin edhe shpirtin ton Allah na i falt kusurët tona gjunat tona Allah i bëf të inshalla që kjo gjenerat e reje që për vjen na je për bereqet për e vlatëve të tyne musliman të cilët inshallah kanë me qenë barcët e zonit dherin ditë kiametit Zotë ju bëf barcët të dinit ja Rabbi, Allah ju shpërbleft edhe një herë dhe ju ndërëft, selamu alaikum rahmetullah Allah ju shpërbleft Zotë ju bashkë bereqet Shekhirfan, Allah ju shpërbleft i cili ka ardhëm o tom prej
prizrejnit për ndërruket me gjithë